Allah Azza wa Jall na thot: "Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum." Tha dhe mos u bëni sikurse ata të cilët e harruan Allahun Azza wa Jall e pastaj nuk harruan përveç se vetveten e tyre. Nuk harruan përveç se vetveten e tyre. Për këtë arsye të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, sikurse çdo term që kemi mësuar më herët, definicionin e saj, edhe për gafletin, dietarët islam kanë ardhur me definicione të ndryshme, por të gjitha përafrohen mes vete. Disa prej dietarëve kanë thënë që gafleti është një lloj hutimi dhe një mungesë e vigjilencës së njeriut. Është një lloj hutimi dhe mos kuptimi i realitetit të kësaj bote dhe një humbje e vigjilencës, të cilën Allah Azza wa Jall e përshkruan disi në Kur'anin famëmadh, kur i përshkruan njerëzit të cilët janë hutuar në jetën e kësaj bote dhe kanë humbur me realitetin e kësaj bote, thot: "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ata kanë zemra, por zemrat e tyre nuk kuptojnë. Ata kanë sy, por sytë e tyre nuk shohin. Ata kanë vesh, por veshët e tyre nuk dëgjojnë sepse janë të hutuar me zbukurimet dhe me mashtrimet e kësaj bote. Gjithashtu, ka dhe definicionet e tjera të cilat i kanë cekur dietarët, siç thuhet, gafleti është ndjekja e dëshirave dhe epsheve duke e bërë epshin si udhëhecin kryesor të njeriut në jetën e kësaj bote. Pra, timonin kryesor që e drejton dhe orienton njeriu në jetën e kësaj bote, pra e ka epshi. Siç edhe Allahu subhanahu wa taala thot në njërin prej ajeteve kuranore: "Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa." A nuk e ke parë njeriu se si e morri për zot të vet, se si e morri për udhëhec të vet në jetën e kësaj bote epshin dhe egon. Gjithashtu, prej definicioneve të tjera që i përshkruajnë dietarët islam është se gafleti është harres dhe neglizhim i krijuesit. Pra, aq shumë zhytet njeriu në jetën e kësaj bote, sa që e harron atë që ka krijuar, harron se për çfarë është krijuar dhe harron se cili është misioni i tij në jetën e kësaj bote. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala thot: "Nasullaha fanasiyahum." E harruan Allahun, Allahu i harroi ata. Allahu i harroi ata duke mos u kujdesur për ta, duke mos u kujdesur për udhëzimin e tyre, pasi që ata me vetë dëshiruan që të shkojnë në një rrugë tjetër. I harroi Allah Azza wa Jall duke mos i mëshiruar me mëshirat e fuqishme që i kanë jetën e kësaj bote. Andaj e harruan Allahun, Allahu i harroi ata. E harruan sepse ishin gafel dhe ishin të pakujdesshëm ndaj tij.